Vim te pjesa aktuale politike. Po. Si po qeverisë Partia Socialiste? Po, mendoj që ka drithije të forta. Si ato pikturat e Van Gogut. Drithije ishin ato piktura. Pra, ka një pikturë e cila vlerësohet jo thjesht për artin e portretit, por edhe për këtë raport të drithijeve. Duket që ka më pak dritë dhe më shumë hije në këtë qeverisje. Çfarë çmoni ju qeverisjes së Zotit Rama? Ai është në vitin e 12 tashmë, është futur në vitin e 12 të qeverisjes. Çfarë vlerësoni këto 12 vjet? Ka bër punë të mira Zoti Rama? Shiko, nuk mund të jesh absolutist të thuash ka bër mirë apo ka bërë keq. Jo, disa punë të mira. Ajo që unë i vlerësoj, po, sepse tentoj që të jem shumë realist në vlerësime, është administrimi skrupoloz i territorit. Duke bërë një krahasim, po, me ç'ka ishte ndodhur në Shqipëri në vitet 90. Ndërtimet pa le, ndërtimet vend e pa vend, ndërtime duke i dhunuar pronën tjetrit, duke grabitur, pra, dhe për më tepër, kjo është bër ky një proces i cili finalizohesh me një legalizim. Tani, kur vjen puna tek administrimi i territorit, ky ndryshim është esencial, është radikal. Është bër. Po natyrisht. Është mjaftueshëm? Unë them që është mirë. Është mirë. Unë më mend shumë mirë që ti zgjohesh në mëngjes, kishte rast se zgjohesh në mëngjes dhe shikoje që dikush po ngrinte një kollon përpara dritares së komshiut. E bonte, aty fillonte konflikti, e bëj se bëj dhe triumfonte më i fortë. Tani ka një rregull i cili duhet vlerësuar që administrimi i territorit, pastaj brenda vizionit për zhvillimin e territorit, këtu ka probleme të tjera. Ka probleme. Këtu ka probleme. Ka prapë të fortë që ndërtojnë çfarë duan. Duhet të ndajmë këtë pjesë. Pjesa jo formale, jo ligjore, që të krijonte një situatë shumë të keqe edhe në marrëdhënie. Po, shumë drejt. Dhe duhet ta dallojmë me vizionin për zhvillimin e territorit. Ktu un pastaj kam kritikat e mia. Ky është vlerësimi i parë. Vlerësimi tjetër? Nuk shoh realisht Roland dhe do marr pjesën tjetër pse nuk shoh. Do ta marr tek elementi bazë. Elementi bazë është historia e pronës në Shqipëri. Unë kam informacion të bollshëm sepse jemi në komunikim me shumë njerëz, të cilët qajnë vetëm një hall. Nuk kanë në dorë një dokumentacion të rregullt për pronën e tyre, ndonse prona e tyre flas për Tiranën, ë? E njëjta gjë ndodhe edhe në vende të tjera, ka ndodhur në Breg patjetër. Ju e dini historinë e debateve. E kam tokën, po s'kam dokumentacionin. Tu del edhe një element tjetër plus, ti e ke certifikatën, ke hartën, që i bashkë njëve certifikatës, dhe kur shkon për të marë një ricertifikim, bi pas në këti dokumentacioni, del një problem tjetër që është madhorë, mi jim bi vendosjes. Dhe del një element që duhet të fotografohet sërish, kupto? Ta, jam procedura. Pra, të kryohet bindja, sigur, këtë proces nuk duan ta realizojnë. Një vend kaq i vogël, 28.000 km², ndërkohë që 10.000 km² realisht janë ato ku njerëzit dëshirojnë të ndërtojnë, se pjesa tjetër është malore apo jo. Ti ke probleme të jashtëzakonshme. Pra në 10.000 km² duhet ta koncentrojmë bisedën në zonën e Tiranës, në zonën e Durrësit, mund tjetë Elbasani, mund tjetë Bregu, këto gjëra duhet kishin paruar me ko. Sepse, si mbas meje,
historia e pronës nuk është thjesht një çështje e një jurisdiksioni universal të drejtës së pronës. Nuk është thjesht një çështje kushtetuese, por është një çështje e fortë politike. Pra ku do të bësh dallimi midis një qeverie me një qeveri tjetër? Duket sikur gjërat tek historia e certifikimit të pronës duket sikur kanë shkuar për keq. Ka një administratë që e zvarrit, ka një administratë që nuk don ta bëjë dhe nuk jam këtu për të folur në atë çka unë perceptoj, por janë informacione pafund që kanë dalë edhe në media e kanë transmetuar. Okej, okay, këto janë pjesa që ju e vlesoni, por edhe me kjo me problematikë. Patjetër. Tani vim te ajo që ju i quani se problematikat e qeverisë. Problemet në çfarë vuan kjo qeveri që është në vitin e 12. Shiko, çdo qeveri në parimet e mia politike duhet të përcaktojë dhe duhet të përcaktonte. Gjithmonë kemi vujtur nga kjo pjesë, pavarësisht nga alternimet qeverisë. Duhet të përcaktojë prioritetet që ka një vend. Dhe prioritetet natyrisht janë prioritete të cilat marrin edhe investimet mbrapa. Prioritetet nuk mund të jenë segmentare, prioritetet deklarohen, pastaj zhvillohen, implementohen, zbatohen, dhe tek e fundit ka një lloj vazhdimësie. Dhe çfarë ka problem qeveria? Për shembull, të bën përshtypje që duke ditur fare mirë se cila është tradita dhe cilat kanë qenë statistikat. Naim Frashëri, po i themi të mallit Naim Frashëri, që si asollot e shtratu në Shqipëri, zotë të zbenë. Shumë mirë mund të kishte thënë bujësi dhe bakti. Ja, ka thënë bakti dhe bujësi. Pse? Sepse ka qenë një njeri i menqur, erudit, ka qenë njëri që dinte fare mirë që tradita e këtij vendi mbi bazën e gjithë statistikave fillon nga Blegtoria, një vend kodrinor malor, një vend që ka pasur edhe gjatë kohës komunizmit, ka pasur një numër të konsiderueshëm të krerëve, qoftë ato baktit e imta, që ishin me miliona kanë qenë. Kemi një shifër? Po natyrisht kanë qenë 2.7-3 milion bakti të imta, ka pasur 3 milion. Ka pas rreth 700.000-800.000 gjedh në përferma. Por sot se? Sot nuk kam statistikë, sepse sot mungen statistikat e besueshme edhe për njerëzit. Kishim ne 3 milion dele dhe dhi, kështu, në këtë. Po, në këto shifre ka qenë 2.7, 2.8. Do dhe një bje që një dele edhe dhi për banor, pa kështu. Po, kështu i binde, pa tjetër. Dhe, se kështu madhe këto sot. Dhe pa tjetër që kjo fut në loj bujësin, në përmjet zhvillimit të kulturës së fragjereve, fut në loj të gjitha të riciklimin organik, që janë të lidhura. Dhe patjetër ti ke një produkt, që ke një produkt autokton. Ja, sot. S'ka. Sot sigurisht që ka, por numri vjen në rënje për shkak të pamundësisë për t'i mbajt dhe për shkak të asaj që po ndodh, që njerëzit po largon. Zoti President, ju jeni duke thënë që ky është problemi kardinal i qeverisë sot? Jo, një nga problemet. Më thoni në rast se baza e ekonomisë mungon. Dhe kjo është baza e kërë. Shiko, atëherë, ky emision me sa duket na jep mundësi që të bëjmë disa krahasime. Kur Turgut Özal vendosi... President Turqis. President Turqis vendosi që kënetën e Antaljas ta kthej në një zonë turistike, unë kam pasë rast ta shoh shumë herët. Kur ka qenë, jo si tani? Ka qenë një fshatë. Gjithë ajo vibri detare, njerëzit që ishin zonë turistike, njerëzit që ishin shumë afër Bregdetit. Kam shkuar me kuriozitetin për me pa dhe standardin e jetesës. Po. Ishin shumë dobët ekonomikisht, dobët të varfër. Gjithë ajo zonë aty. Gjithë ajo zonë. Aty u vendos një lloj prioriteti për të zhvilluar turizmin e asaj zone, por në cilin vit, zoti president? Po duhet kënë qenë vitet 90. E, do në basë vitin 1990. Pra, këtu historia Antaljes është zhvilluar pastaj në basë viteve 2000, gradualisht, po, dhe sa e rëdhin këtë. Resortet.
nuk po ja them thjesht për hotelet, për resortet, të cilat kanë ardhur në një standard që e din gjithë, sepse edhe shqiptarët frekuentojnë. Po shoh për një ekonomi paralele që shkonte në funksion turizmit. Ajo zonë kishte një bujqësi inekzistente, sot ka sera pa fund. Ka sera pa fund. Përveç turizmit. Ka për prodhim bujqësor në funksion të turizmit, të hotelet. Ka agroindustri pa fund. Ka florikultur për lullet e për gjitha më radhë. Pra, kur flasim për një zhvillim, dhe janë të lidhur. Nuk mund themi turizmi vetëm. Vetëm. Ka më bukur se turizmi, shumë bukur. Pra, me çfarë do shihet? Shqipëria. Çfarë do furnizohet turizmi? Po historia është që ti duhet të krijosh kushte që ky lloj turizmi t'i japi mundësi jo vetëm që të ushqehen me produkte autoktone, por t'i japi mundësi fshatarëve që janë në periferi të zonave të shesin dhe të rritin ekonomikisht. Shumë e bukur. Kjo është çështje ekonomisë. Kjo është çështje një vizioni dhe nuk mjafton të ndërtosh hotele dhe të marrësh prodhim të gjithë nga jashtë, sepse rrit kostën e turizmit edhe raportin që ekziston midis hotelierëve dhe restoranteve me klientin për çështjen e çmimeve dhe të kualitetit. Rama se ka bërë këtë. Rama më duket sikur ka shkuar vetëm një drejtim, pra i ka shkuar vetëm historisë të turizmit pa menduar këtë tjetër. Zoti president, kemi një shifër të kryeministrave që kanë qëndruar në detyrë. Po i lexoj. Mehmet Çelebi 27 vjet e 3 muaj. Edi Rama 12 vjet dhe ka gjasa të bëjë 16. Enver Hoxha 9 vjet 9 muaj. Adil Çaçani 9 vjet 1 muaj, Sali Berisha 8 vjet. Po. Çfarë do të thoni ka për ju kjo? Do të thoni, në rast se ne e vlerësojmë drejtimin e Mehmet Çelebit brenda një sistemi tjetër, ishte sistem monist i izoluar dhe i komanduar nga një parti, ko zgjatja e një kryeministri do të ishte e mirë sa ardhur në rast se gjërat në qeverisjen e tij shkojnë mirë. Shkojnë mirë. Por kur gjërat janë me shumë probleme, këtu vim në një problem tjetër që është i fshehur në një farë mënyrë. Cili është? Problemi i parë. Nuk ka koshiencë politike për të vlerësuar në mënyrë realiste një qeverisje. E para. E dyta, nuk ka një opozit. Do vim të opozita, se aty është thëmbra. Por ne do vim, por në kuadrin të kësaj përgjigje unë duhet ta them. Qartë. Pra, ka opozit? Ka opozit? Apo s'ka? Nëse ka, në që kushte është? Tjetër, media është shumë rëndësishme. Unë e kam thonë dhe diku tjetër, dhe për e rithem, po të shohësh me shumë kujdes diagramën e një dite mediatike në Shqipëri, emision dhe mëgjesit janë emisione me telefonata. Ka problematika të shumëta. Dhe një nga problematikat që përbën dominant, pa? Të kësaj periudhe janë historia e pensioneve. Aty janë kohën gjithë. Vjen në mbrëmje, ke një situatë tjetër. Ke një situatë ku njerëzit në për panelet e emisioneve bëjmë vetëm debati midis tyre. Ka munguar debati politik midis atyre që kanë prisi politike dhe tek e fundit kemi dy realitete mediatike të Shqipërisë në harkun kohor të 12 orëve. Më thonit lutem që pse nuk diskutohet njëherë për pensionet e emisionet e mbrëmjes? Pse? Sepse si pas sondimeve, nuk i shikon njëri. Audiencia është e ullët. Nuk besoj tjetër. Po kjo është e problem. Atëherë historia është e kanë bërë për pensionet një emision që pasaj të kenë konstatuar që nuk i shikon njëri? Çështja që ju shtroni është shumë e drejtë, zoti president, por në rast se do ta kenë bërë si atë çështje, por pensionet në prime time, çdo më thonë nga prime time. Prime time është koha kryesore. Koha kryesore kur e shikuesit kur ajo që diskutohet ka një impakt publik. Po. Më thoni, sa është numri i pensionistëve? Po i vogël nuk është i madh, 5000.
Atëherë dalim që në këtë kuadër që po diskutojmë, në rast që ju thoni kjo është e vërtet, atëherë mungon konsciencia politike e shoqërisë, që nuk është konsciente që merë një pension qesharak dhe i bën në lavdë qeverisë. Zoti President, kur e keni takuar për të fundit Zoti Rama? Keni kontakte me të? Jo, nuk kam kontakte. Mund të kenë qenë në evenimente publike, formale. Nuk i keni pasur një mundësi të thoni, jore, zgjidhe këtë gjë se ti mund të bësh? Shiko, ka një problem në marrëdhënie me mua personalisht, të pak në natyrën time. Çdo njeri ka natyrën e tij. Qartë. Unë nuk jap këshilla aty ku nuk më kërkohet. Apo jo? Po ai që nuk do këshilla kënaqet kur si thotë ndonjëri një fjalë se jo, fjala juaj fjala juaj mund ndikojë zotë. Natyrisht unë nuk kam nevojë të them çka këshillë don. Unë jam në një emision dhe habitati im është i tillë që unë them atë që mendoj. Sigurisht në dozën e dur. Tani për ta ilustruar, po? Po i them vetëm këtë. Mbani mend historinë e lëndëve kimike se çfarë u krijuat 2013. E mbani mend 2013 fik. 13. Nëntor. Në DNA-n time që në bazën e formimit tim profesional shkencor është toksikologjia, pra shkenca e helmeve. Pastaj kam bërë doktoraturën atë linjë që ju thash. Po. Ne jemi marrë direkt përveç helmeve të përdorimit civil, insekticide, pesticide në përgjithësi, por jemi marrë me lëndët helmuese luftarake në institucion. LHL. LHL. Ku ishte Zarina, ishte Ipriti, ishte Luiziti. Pra, janë. Sa kisha pa i dëgjuar këto? Pra, ne kemi pas në institut një profesor që është Endi Gjallësot, i cili ka studuar në Kinën e viteve 70. Si quhet? Qemal Poçi. Profesor Qemal Poçi. Dhe në dijen time nuk u mor asnjëherë në konsiderat mendimin tim. Nuk u bë një konsult me të. Pra flis se cili do për lëndët helmuese? Dhe vetëm ajo. Ai dhe ne tjerët që praktikisht kishim nevojë për një konsult. Po them një rast që duhet përgjigjur, pra, një njeri që drejton nuk duhet të ketë asnjë lloj skrupulli për të diskutuar çështje të rëndësishme me njerëz që kanë eksperiencë, që dinë, që kanë shkollë për atë punë. Okej, okay, zoti president, ju keni qenë i pari që keni thënë që Partia Demokratike e mbaroi misionin e saj. Kur ma keni thënë studio, me thënë drejtën thash, ç'ishte kjo? Sepse nuk është një kënaqësi që ta dëgjosh për i të vërtetës. Por ju thotë ky është realiteti. Sot mbas 2 vitesh që keni thënë këtë. Çfarë mendimi keni për mendimin tuaj? Rikonfirmimi i diagnozës. Një diagnozë. Po e thoni si mjek. Si mjek, po se ka gjë më të bukur që një mjek të shëroj plagët e shoqërisë mbi bazën e parimeve. Po gjëja më e tmerrshme është kur një mjek shkatron rregullat e shoqërisë, duke ditë fare mirë që fiziologjia, që është shkenca bazë në Fakultetin e Mjekësisë, mund të jetë shumë e dobishme, sepse funksionon. Pra Zoti, natyra themi, e ka ndërtuar organizmin në mënyrë perfekte. Pra një mjek që din se si funksionojnë gjërat dhe zbaton ndryshe kur është e ke fjalën për Zotin Berisha? Nuk kam fjalën për askënd. Jo, më Zotin Berisha, këtë. Po mirë, keni nxjerrni, unë nuk përmendem, pra. Se më pyetët mua, unë si mjek them këtë rikonfirmimi diagnozës. Do, çfarë diagnoze ka PD-ja? Zoti doktor. Është po ju bëj pyetje si doktor. Absolutisht është në agoni politike. Në agoni politike. Apo, në agoni. Ata se pranojnë këtë. Se çfarë kanë pranuar ne? Ata thonë që na ka fajin Edi Rama. Shiko, po të hecin me këtë lloj teorie, do ta kenë Edi Ramën sa ti ke dhënë ymër Zoti. Wow, ç'shkë do të thotë. Sepse historia është ajo që njeriu kur nuk kupton gabimet e tij, a ka njeri që zgabon këtë botë? Ora kura e fortë është që, shiko, unë nisa me këtë dëshirë dhe devijova këtu për 1, 2, 3 arsye. Prandaj themun që njeriu duhet të ketë virtytin e transparencës për zvuluar të vërtetën. Llafe rrugës, çfarë tha ky, çfarë tha e të tjera gjëra. Direkt,
harto ky është që bëjnë ata atje. Pra të zbulohet e vërteta. E vërteta është kjo. Kujt i dhëm kjo lloj e vërtete, le të qëndrojë si të bijë në atë lloj psikoze, si del nga agonia apo dhe. E kam thonë, bën një luftë, një betejë pa nevojë për histori, vule, sigle, u harxhon energji. Ndërkohë që un kam thënë këthe dhe duhet ta riktheksoj. Kam thënë edhe gjë tjetër që historia e Partisë Demokratike që është një histori që duhet vlerësuar, duhet arshivohet.